Ndonjëherë duhet t'i heqim këpucët e të ecim zbathur për t'u kujtu se si ndihemi kur prekim vërtet me këmbë në tokë. Duhet ndalojmë së prituri përsosmërinë. Sepse ajo nuk vjen kurrë. E ndoshta pikërisht kjo e bën çdo gjë të bukur në mënyrën e saj. Për të qenë të lumtun, duhet zgjedhur. Të zgjedhim edhe kur dridhemi nga frika, edhe kur humbasim. Duhet guxim për t'u ulur vetëm me veten. E për të dëgjuar atë zërin e hollë brenda nesh që na lidh me të vërtetën tonë ma të thellë. Për të qenë të lumtun, duhet mësojmë të shohim veten me butësi, të marrim frymë thellë e të pushojmë. T'i falim nisjet e gabume dhe kthimet që s'ndodhen kurrë. E pastaj? Pastaj të qeshim. Qeshim fort dhe pa arsye. Sepse lumturia nuk është një çast që të gjen, ndërsa po kërkoje diçka tjetër.